Kongresi i Alfabetit të Gjuhës Shqipe është një prej ngjarjeve më madhore të historisë tonë, që lidhet pasgjithshmërisht me identitetin tonë kombëtar, kulturën, artin, arsimin dhe dijet në përgjithësi. Kongresi i Manastirit kurorzoi rrugën e gjatë e të mundimshme drejt shkrimit me alfabet latin të Shqipes, gjuhës sonë të bukur, të shenjtë, të mirë të dlirë. 51 fotove dhe 58 dokumenteve të Muzeut të Kongresit të Alfabetit Manastir, të cilat na dëshmojnë këtë rrugëtim epik, po ushtohen edhe këto 10 foto, një dhuratë modeste që Kuvendi i Shqipërisë i bën këtij muzeu në praktik të 22 nëntorit, ditës së Kongresit Manastirit, e cila me vendim të qeverisë shqiptare kremtohet në Shqipëri si dita e alfabetit shqip. Ja si i këndoi Shqipes Homeri Yn, kryetari i Kongresit të Manastirit At Gjergj Fishta. Por si kanga e zogut verës që valzon blerim të prillit, por si ambli fladi erës që lmon gjit e drandofilit, po si vala e bregut detit, po si gjama e rfesh gjetare, po si ushtima e një tërmeti një ashtuasht, gjua jon shqiptare. Dhe ja Naimi Yn, gjua jon sa e mirë, sa e ëmbël, sa e gjerë, sa e letë, sa e lirë, sa e bukur, sa e blerë.